Mirë në orën e radios, ledzime. Unë jam gësim se Në ledzime flasim me autor për këthyës, studiues e ledzues për libra të botuar në gjuhën Shqipe nga shkencat shëqërore e humanën. A mund ta apërfitëron jetën politike para demokracisë modernën? Kishte një monarkë që mërë vendime politike si pas vullnetit të ti ose në këshilim me më të afërmit e oborit në bretrorë. Dersa në diskutimet për çështje dhe vendime politike pjesa më e madhe e popullatës, domethënë fshatarësia ishte përjashtuar. Kështu ishte gjendja e pjesëmarrjes politike deri në gjysmën e dytë të shekullit të 17, kur diçka ndryshoi në shoqrinë angleze dhe shumë shpejt edhe në pjesë të tjera të hemisferës perëndimore. Ky ndryshim çoi në përfshirjen e segmenteve të reja të popullatës në diskutimet publike për punët e politikës. U hapën salone, salone letrare, klube politike e hapsira të tjera, ku qytetarët bëshin bashk për diskutuar ide. Klas Hare Borgjezje në ngritje për mbështes të botime librash, revistash, gazetash, përmes të cilave komunikonin më publiku në gjerë. Në këtë mënyr, u zhvillua sfera publike borgjeze, Tok fjalsh të cilin filozofi dhe sociologu Jürgen Habermas e përdor për të mërtuar pikrisht këto forume diskutimesh e debatesh për ide politike e për qështje publike në Europën e shekullit të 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 Rëndësia sferës publike për demokracin që ndronë në pozitën e ndërmjet me që ka sfera publike edhe në rolin dërlidhës që ka ajo midis shtetit dhe shëqëris civile. Ishte epoka e deve iluministe dhe ideali i iluminist i racionalitetit dhe komunikimit racional që zhvilloi në sferën publike borgjeze përbënte ushtrim të pa krahasueshëm të diskutimit ose deliberimit politik. Aty diskutoheshin ide e zhvillime politike që ndikuan në mënyrën se si u dhësit politik dhe vepronin me këto institucione ku dëgjoi edhe zëri i klasës së mesme. Kjo në fund fundit e mundësoj demokracin pasi deliberimi racional politik është para kusht i egzistencës së demokracisë, si që argumenton Habermasi. Me një fjalë, Habermasi i sheh këto të trija, iluminizmin, komunikimin racional dhe demokracin të lidhura në gusht ndërmjet vete. Iluminizmi ka ndihmuar sferën publike ku zhvillohej komunikimi racional si pjesë e deliberimit politik, që është pjesë qendrore e demokracisë. Habermasi kushtoi një punim të tërë e zhvillimit dhe shndrimit të sferës publike dhe marrëdhënies së saj me shoqërinë, shtetin dhe privaten në librin e tij Shndrimi strukturor i sferës publike, i botuar në vitin 1962. Plot 60 vite më vonë, në vitin 2022, Habermasi kthehet temës për të shqyrtuar shëndrimin dhe gjendjen e sferës publike në shekullin tonë dhe për të analizuar shëndrimet e sferës publike politike në kontekst të media sociale edhe formave të tjera të medias digitale në internet. Si ndikon media digitale në sferën publike dhe në diskutimin politik dhe cilat janë implikimet e kësaj për demokracinë? Janë dy pytjet bosht të librit të ri që diskutojmë sotë Transformimi i ri i sferës publike dhe demokracia deliberative nga filozofi dhe sociologu Jürgen Habermas i botuar në Prishtinë në vitin 2023 me përkëtim të blerta Ismailit. Librin fjallë në të vërtet përbët nga tri pjesë, dy eseve dhe një interviste, ku e para konstaton shëndrimin strukturor të sferës publike në kontekst të medias digitale në veçanti të medias sociale si Facebook, hapsira informacionit, debatit dhe mobilizimit politik, nërsa dy pjesë të fundit së qarojnë konceptin e demokracisë deliberative. Për diskutuar mbi këtë liber në bashkohet Gent Carabregu, pedagog në Universitetin Amerikan në Kosovë. Gent i ka botuar një numër shkrimesh akademike, ndër të cilat edhe habermasi mbi solidaritetin, një kritik imanente. Mirë se vjen, Gent në vitin 1962, sociologu dhe filozofi Jürgen Habermas e boton librin Transformimi strukturor i sferës publike, që është një shqyrtim historik i sferës publike borgjeze. Dhe më thonë, si është zhvillu në përëndim. Për qëfar flet autori, kër flet për shëndrimin e sferës publike, si ka ndodhë kjo shëndrim? Po, fëndet, gëzim, kjo është libri, kjo është një libri hershëm i Habermasit, faktikisht shërbeho dhe si uh, ja shtu quaj të rehabilitacion së shrifti ti, dhe me thënë libri me cilin kju promovua si profesor në, në Gjermani. Dhe është një studim i karakterit hibrid, uh, si se pranën edhe Habermasi, dhe me thënë është një përpjekje me edhe një uh, analizë sociologike, po edhe historike të konceptit të sferës publike, uh, dhe transformimi për cilin bën fjalë libri është që ky uh, uh, roli që e emer për sipër sfera publike e, në kushtet e masivizimit të shtypit të librit, po edhe në kushtet e fillimit të një e, alfabetizimi pak më të e, më të dendur të, të masave të publikut lezonjës, në kryesisht në kohën e, e në Evropën pranëmodere njëherë, në shtetet e avancuara të asaj kohë të Evropës pranëmodere, Francë, Anglisë sidomos, po edhe në vende të tjera dhe ky rol që e merr përsipër sfera publike është ai një ndërmjetësuesi si të ta bërmosi me shtetin në një anë, aparatin shtetror dhe shoqërisë civile në anën tjetër. Dhe kjo ndodhet në shekullin 18 kryesisht, domethënë, kryesisht libri bën fjalë për çka ndodh me sferën publike gjatë për gjatë këtij shekulli, domethënë shekulli i iluminizmit, po edhe i uh, revolucion dy revolucionëve kryesore moderne politike, në një anë revolucion uh, francez, në anën tjetër ata uh, amerikan. 1789-1776, të cilat revolucione ishin, si më thënë, uh, po ashtu ilustrim i këti rolit të ri të sferës publike. Dhe thënë, ishin këto dy revolucione që e ilustrun uh, fuqin e re të kësaj që quëtë sferë publike në librin e abërmasit. E që për të këthy prap të kë definicioni, dhe thënë, është ajo sfere që cila as nuk është pjesë e byrokracisë shtetërore, pra nuk i, nuk i nënshtrohet razon deta arsyes shtetërore byrokratike apo racionalitet që është specifik për këtë sferë të të, të shoqërisë, po as nuk është thjesht një aparat i shoqërisë civile i kuptuar në sensin hegelian të fjalës, do të thonë si e, ekonomia komerciale ku ne individët e shoqërisë uh, i shesim talentet tona për të fituar bukën e gojës pra nuk i nështrot as imperativa dhe komercial dhe as imperativa dhe byrokratik, por përbëhet nga studiues, intelektual, uh, pasaj salone, uh, salone ku më lidhëshin intelektual të kohë që ishin sidomos uh, të, si të përhapra në Francë, po edhe në Angli, pra përbëhet nga profesoriati, intelektualet, uh, e lirë, në fakt më shumë intelektualë e lirë se sa profesoriati, mm -hmm. se universiteti në këtë kohë prapë se prapë ishte në ndikimin e, e, e shtetit dhe një intelektual e, disident rallëherë tolerohej si profesor universitar, pra kërësisht ishte një intelektual të pavarur, po kishte edhe, edhe profesor, dhe pastaj gazetat që botohëshin, të cilat e lidhën një publik anonim, përmes uh, shërbimit si pika fokusi ose përshëndrimi, të vëmendjes publike në temat me interes shoqëror që e, rol rol të cilin e lunin gazetat domethënë të asaj kohe. Pastaj ishin këto kafenet bashkë me sallonet që i përmenda. Dhe kjo ishte një, një sferë, si më thën, pa ndonjë rol kështu formal të garantuar nga ligji, por që përkundër kësaj, për shkak të fuqizimit edhe të burgjezisë në këtë kohë, arrinte me siguru e financimi që do më thënë vinin nga burime kërësisht do më thënë financiare të, të civile të, të sferës komerciale do më thënë të sepse burgjëzia tash më tonë normalisht të, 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 të merte një rol të ri revolucionar në në, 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 kushtet e fëgjizimit shtresës mesme në, në Evropën e kësaj kohë, kështu se edhe e, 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 e kishtë me interes me financu media, revista, të cilat do të do, do të artikulonin këtë botë e ri të kësaj klase në në ngjitje. Dhe ky tekst pastaj faktikisht siç të thotë Habermas, edhe pse nuk ka qenë shumë i bazuar në hulumtime të imta empirike, domethënë Habermas i kësaj u ka qasë më shumë si një teoricien shoqëror, këtë koncepti si, si një historian, Mirë pa jo intuita e ti sociologike, paradoksalisht, pastajt delë që për kunder faktë që kjo nuk e ka hulumtu shumë imëtsisht, historikisht, nuk e ka hulumtu arkivat asimëtsisht, që si do t'i hulumtuan të një historian të zëmë, po prapë ato intuitat e ti teorike, sociologike, kanë dalë paka shumë të sakta pastajt, edhe me punën që e ka frimzu kjo vepër pas botimit, sepse ka ka frimzu hulumtime më të imta edhe nga historian, po edhe nga sociologë, Ky është libri i, i domethënë i, par, i, parë i ti tij në në këtë mbi këtë, këtë koncept dhe sot po diskutojmë siç e si tham këtë librin e ri që e ka nxjerr 2022-n tash rishtas që është si një lloj do të kthehemi te libri i ri për cilin edhe diskutojmë sot. Po përpara se më dal këtu Do shta mund të kuptohet që si pas Habermasit ka një rënje të sferës publike, që vjen me zhvillimin edhe përhapjen e medias masive, medias tradicionale çysh është përfaqë kjo rënje. Po, kjo është pikërisht shqetësimi i këtij libri që po diskutojmë sot. Tash në librin e parë që sapo e përmendëm Shkarazi, aty sfera publike, si mos gazeta, libri, për hapërmos, sipas hapërmos, e luajnë një rol shumë të rëndësishëm në procesin e asaj që ai quhet formimit të vullneteve dhe opinioneve politike. Mm. Uh, pra bën artikulues ndërmjetësues mes shoqërisë në një nën dhe shtetit dhe duke arrit me përqendruar me sukses vëmendjen e publikut në tema kryesore të ditës, arrin me i bëhet ditur, do të thënë, opinionet e e masës, të cilat masa sigurisht filtrohen përmes redaksive të gazetave të revistave dhe pastaj kristalizohen atë që quajmë që opinion publik, i cili pastaj në shoqëritë e lidhura demokratike duhet të marr parasysh prej elitave politike, sidomos në vendet no. ku janë të institucionalizuar azhjedhjet, me çrast nëse se, se merr parasysh opinionin publik, rrezikon që të të humbasë zhjedhet në në ciklin e jetës zhjedhore. Në kushtet e sotme edhe pikërisht nga kjo është i cytur, nga kjo është i cytur, i cytur edhe ky libër i ri ti, tij. Prandaj edhe ky Kj, ky libër i ri, domethënë transformimi i ri i strukturor i sferës, sferës publike publik. vjen pas uh, 60 vite fiks votimit të uh, librit parë. Fiks, fiks. Domethënë uh, aty ky kthehet temës për të tregu një fazë shndrimi tri strukturor të sferës publike më në kontekst të medias së re që e quajmë, domethënë media digjitale, po sa qërisht mm. Uh, media sociale. Media sociale. E sakt, uh, po. Uh, Nështë ati themi 2-3 fjallë për karakterin e librit, po, po, shkurtimisht, uh, me që është një farë libri jo i rëndomt, ade i përbëm për i tre pjesëve të ndryshme. Po, pra, po. Ishte më shumë është më shumë në zhanrin e asaj që francezët uh, kanë marrë këta çojnë pjesë pjesë dokazion, domethënë një, një shkrim po. uh, i rastit, botimi i rastit. Botimi i rastit, botimi i rastit i ftuam disa kolegëve të tij me uh -huh. edhe një reflektim retrospektiv, mbi librin e tij transformimi strukturor i sferës publike në kushtet e mediave sociale që që prej fillimit të shekullit 20 janë bërë bër në 21, e fal janë bërë media dominante. Dhe pasoj ky është krum këtë reflektim dhe ja bashkangjit të dy copza të vogla një mbi çka uh, është demokracia deliberative, një lloj uh, një lloj uh, ndaj kritikëve dhe një intervjist tjetër mbi uh, demokracinë deliberative, po është të të fillimisht në një Oxford Handbook of uh, Deliberative uh, Democracy, që ribotohet këtu, pra janë tre tsobza, tre oh. ese, përshin një intervjist këtu, që janë bëtu në 50 vitet e fundit, që këj vendosë me i selët bashkë me rastën e ftesës për me reflekt, me ofru një reflektim retrospektiv me rastin e 60 vjetorit të botimit të librit të, të Pum. parë mbi sferën publike. Çfarë Qf, treje i sjellin si këto media, sferës publike në shekullin 21? E reja është që e, si po thot Habermasu në këtë tekst, e, të gjithë janë potencialisht autor. Oh. Tash ndërkohë që nuk nuk është se ka ndonjë institucionalizim të edukatës se si bëhet një riu një autor. Pra nuk kemi, dhe më thënë, publiku të publikut, ashtë për njëherë, se cili antari publiku të për njëherë e ka aftësin me u bë autor, mirë për nuk ka asë një shkollë, asë një as një gjimnazë, as një shkollë të të të, të e cila na trajnon se për si ta marim përsi për këtë rol të ri. Përso akor, për shambull në kohën e shekut 18, kur po për për flitit, përsi në, në, të, për në të, për si bëm fjallë libri i parë, publiku lexonjës, u bë lexonjës përmes masivizimit të shkollave publike. Mm. Domethënë, mësu më shkrim leximi, ashtu që njerëzit publiku të mund të lexojnë. Lexon, lexonte. Kurse sot mediat sociale e bëjnë potencialisht secilin prej nesh autor, mirë po shumë prej nesh nuk e kanë kapacitetin me ushtru rolin e autorit, kështu që kjo çon në një lloj kakofonie, një lloj zhurme uh, zërash dhe mendimesh, të cilat janë pa filtruara nga redaksit tradicionalit të gazetave dhe të Po pra sot se cili pjesëtar i publikut mund të shkruaj diçka spaku në faqen e vet personale në Twitter, në Facebook e të tjera ose në blogun personal e kështu. Do të cili është autor ose potencialisht. Pikërisht, tash kjo ka një Kaj? anë emancipuese se, se Habermas si teorisian kritik i shoqërisë edhe si një mendimtar që vjen nga majta marksiste demokratike, e, ja vëre, ja pranon që domethënë dhe është ky është një një farë fuqizimi sepse në mm -hmm. një farë sensi mund të thuash po e marrin kontrollin masat nga elitat redaksionale mm -hmm. sepse në fund fu kush ishin redaktorët redaktorët kryesisht ishin punëtorë ideologjik të të gazetave të cilat ishin të financuara nga reklamat të cilat ishin do të thënë se kishin pat, pat, mm -hmm. padron një korporat kapitalistë ose një biznesmenë këto më radhë fjalë mm -hmm. që nuk kemi pse mm -hmm. domosdoshmërisht të idealizojmë redaksit redaksit ushtronin një farë kontrolli të opinionit dhe ishin si një farë gatekeeping një farë si thosh, rojtari i asaj se çka mund të të, të plasohej në publik. Dhe mund të thuash tash me këtë me këtë përhapjen e mediave sociale ka ndodhur një demokratizim. Mirpo Habermasi duke qenë pikërisht teorician i demokracisë deliberative nuk mund ta ta lë me kaç. Sepse ky nuk është i thar i një demokracie e cila i një koncepti demokratik i cili është indiferent ndaj cilësisë së deliberimit. Domthonë demokracia deliberative përpos përfshirjes, edhe brengosur shumë edhe për cilësinë e procesit të opinion formimit. Mm. Prandaj deliberative, domethënë, nuk është vetëm interesant mi përfshi gjithë njerëzit, që është normalisht shumë e rëndësishme për demokracinë, por është është shumë më rëndësishme të sigurohu që cilësia e inputit e, opinioneve, e opinioneve etj. etj. tjet në nivelin e tillë që në fund vendimi që merret tjet një vendim i cili mund të pranohet racionalisht. E pikërisht ky dimensioni epistemik që e vë theksin tek cilësia, E, e opinioneve, edhe edhe tek garantimi i kushteve që mund të çojnë tek një proces racional i formimit të opinionit dhe të mm vullnetit -hmm. politik. E brengosa për mm -hmm. sa i përket këtyre mediave të reja sociale, sepse këto media pikërisht këtë e kanë pikën e tyre më dopt. Nuk ka çartas nuk ka cilësi, e, nuk ka as për më tepër është shumë e vështirë për to që më me përqendruam mendjen në çështjet më të rëndësishme. Mm -hmm sepse ka ndodh është fragmentarizimi i vëmendjes publike me këto që po quhen në anglisht si echo chambers, si dhoma të izoluara, domethënë ne mund të shkojmë të antarsohemi në grupe të caktuara të Facebookut të azëm, ku njerëz di kanë opinione të ngjashme si tonat, edhe aty bëhemi si një lloj echo për njëri tjetrin, ku opinioni im për mbështetet nga bashkëmendim të hartë e mi në, në atë grup të caktuar, po asnjëri prej nesh nuk ekspozohemi ndaj mendimeve jashtë këti bot kuptimi që ne ndajmë aty në atë grup. E kjo është problem, sepse sepse nuk ka debat, domethënë. Nuk ka debat. Flasim gjithë me ata që me të cilin ndajnë opinionet e njëjta, por jo me kundërshtarët, me opinionet e të tjera ose kundërshtare. Pikërisht. Edhe kjo më sigurisht e zbet cilësinë e debatit publik, mm -hmm. edhe çon pasojë në çdo fenomenet që po i shohim populizmi, teoritë konspirative etj etj, mm se -hmm. nuk i ekspozohen ku ndërshtimeve ë prej mendimtarëve jashtë grupit po marrin gjithnjë më shumë karakter problematik në shoqësinë bashkëkohore duke cënuar madje edhe demokracitë më të vjetra. ë si siç po e vë theksin Habermasin në këtë libër duke i referuar edhe asaj që ndodhi në Capitol Hill oh. në janar të isht, ku, uh, 2021 ku patëm vërshimin e Capitol Hillit nga masa protestuese që s'don të më i pranu rezultatet e, mm uh -hmm. -huh. zgjedhjeve prezidenciale. O po edhe teoritë konspirative i përmend në këtë kontekst gjithashtu pra kjo fragmentarizimin 1 dhe dy ulja e cilësisë së deliberimit uh -huh. e, janë dy pika më problematike si pas avërmasit të medjave të reja sociale. Uh -huh. Aspekti pozitiv është fuqizimi i, i masave për me e marr rolin e autorit, mirë po aspektet negative janë më më shumë në të paktën ashtu si e balancë si e vë balancën Habermasi dhe në haber mënyrë këtë konsistente sepse prapë po them demokracia e tij, koncepti i tij demokracisë, domethën demokracia deliberative për postpërfshirjes dhe theksën e vëhet te cilësia epistemike e opinionit. E, e e për me siguri që cilësi censor është debati serioz mes palve me me ide të ndryshme që e kundërshtojnë në mënyrë të hapur dhe me argumente mm -hmm. njëri tjetrin në media të mm. -hmm. cilat lexohen nga shumica e njerëzve dhe jo vetëm nga grupet të caktuara mm të -hmm. njerëzve. Mm. -hmm. Pra, gjent fakti që sot secili pjesëtar i publikut është autor, është keq për sferën publike, rëndësisht keq për demokracinë ose çt tipin e demokracisë që e përkrah Habermasi që quhen deliberative, domethënë një praktik e demokracisë ku njerëzit diskutojnë, debatojnë edhe në fund arrijnë në një konsensus. Pra, Ose edhe nëse nuk arrin domosdoshmërisht në një konsensus, po. për sa kushtet e pjesëmarrjes kanë qenë ferr dhe gjithë kanë mundur të thonë opinionin e tyre, të përgjigjen, të kundërshtojnë, mm -hmm. të argumentojnë, nuk është të thënë që në fund, që të mos në lidhe me, më thënë, këtu ka një farkesh kuptimi edhe mendoj që me mm -hmm. të drejta për masi për i përgjigjit në këtë liber që demokracia dhe liberative, si pas këti kesh kuptimi, është shumë idealiste, presupozon si më thon se që njerëzit seminar, do pajto nuk është një, një seminar akademik qëzor, po pikërisht po pikërisht ja. më po është të vërtet që Abramos i thotë që për shumicën e gjëra për të cilat parlamentet vendosin janë tati karakteri që kanë një dimension pragmatik mm. dhe në fund fundit një kompromis ferr mm. është e ta që mund të shpresu për shumë çështje që të interesit mm. publik më po edhe kompromisi ferr prandaj çuhet ferr duhet më plotësu disa kushte për me të qenë ferr duhet gjitha palët me pas pak a shumë fuqi relativisht të barabart, po. se cila prej tyre me pas me pas, pas drejtën me thën opinionin mm -hmm. e vet dhe në fund mbrihet një kompromis i cili mund të quhet fair. Mm -hmm. Pra edhe kompromisi mm -hmm. që nuk është konsensus i ka disa norma morale që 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 që, që duhet si mm -hmm. eksistente për me u kualifikuar si kompromis fair. Mirë, a ka zgjidhje, a ofrohet një zgjidhje, po, si do të thonë se ky e thot në libër dikun, po si duket e lën me aq që roli i autorit duhet të mësohet. Pra hmm. si që është mësu publiku në rolin e ledzuesit, po kështu sot duhet të mësohet edhe me rolin e autorit. Ka në gjithje kjo, si, si mund? Po, oh, këtu vetëm, si me dhe në problemin, po nuk është që të pakta në këtë libër, se mm -hmm. po mm. ofronë në një, në se si do të mund bëjë kjo, se për shambu për shak ko përftimi i një, i një publiku ledzuanjës u bë me masivizimin e opinionit, më falë të edukimit publik, të shkollës publike. Dhe aty, ajo ndodhi, mos harojmë, jo pse Borgjezia atë hershme që i financoj shkohat publike, kishte e do më zunisht nevoj për një mas kritike të edukuar, po pse i duhe një puntor mm -hmm. i cili mund të merte urdhra tash, jo më nga gjyshje e babaj, si që kishtë e në, në fermën shtëpjake, po nga një huaj që ishte bosi në fabriken e, mm -hmm. urbane ku do punon të tash një në, në shëqërinë bërgjezë, ku do punonin, ish, ish bujqit do punonin tash si puntor në në fabrikat e bërgjëzis, dhe aty duhet merën urdhra nga njerëz që nuk kishin as babaj, as gjyshi, po ishte dikush i huaj. Dhe për me ja u jap këto të shoqëtuara shkatësit buta, që kapitalizmi i interesonin, e financuan dhe e masivizuan shkollën publike. Mm -hmm e pasaj si efekt ansori kësaj ishte e përfitimi i një publiku ledzonjës i cili eventualisht do thënë, do mund merte pies, të merte pjesë, të fuqizojt merte pjesë në, në, në vendimare politike për mes sferës publike. Politike duke u bërë ledzus aktivi gazetave, revistave, e, e kështu mëra. Mirë, po kënë nuk ishte qëlimi i masimizimit, i masimizimit të, sistemit publik të edukimit. Në rrasin e kësaj që tash shtrojt si dëtyr, teknologjia e edukimit të autorit, të autorve, këtu tash shtrohet pyetja, a ka më pas ndonjë imperativ të tipit komercial nga ata që mund të financojnë? Mm Po themi shkollat që do të na do ta edukonin njeriu në rëndomt e, për të bërë autor. Si autor. E, për arsye të tyre, <laughs> gjithmonë për arsye të tyre. apo nuk do të ketë një një motiv të tillë me çrast atëherë kjo do i nëse mbetet vetëm si më thën i mbetet si më thën vetëm kapaciteteve të të të, të shoqërisë jo komerciale gjasat janë që zdo ndohë, sepse kjo mm do të kërkoj mobilizim financiar, tjerë zakonshëm e tjerë e tjerë. Shri që prandaj ndështë alha bërmasi nuk përfutet shumë në atë se si kjo do të shite realizimin e këti procesi. Se të ashti mund është me mendu që një njëri që e ka kryjë gjimnazin potencialisht mund tjetë një autor pashtu, përsa ko, do më thënë, kam baru një gjimnaz, duhet dinte me, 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 me shkru dhe jo vetë me lezu në një mënyrë të pranushme për të, shkru ta them një kolumnë në gazetë. Po tash se ama kjo është çështje empirike pasaj, a është vërtet, vërtetë as është sa është e vërtetë që këto aftësi merren, domethënë, qoftë edhe me vetëm gjimnaz pa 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 pa, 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 pa shkruan në fakultet, nuk nuk e di sa është e vërtetë uh -huh. kjo. Ëm um, po kjo sipas ti është detyra, mirë po është e pa qartë se kush do të jetë përmbushësi uh -huh i këti misioni. Po, po, po. Në thonë si pas Habermazit, demokracia vërtetë është një demokraci ku eksistë një sfera hapur publike, ku gjithë marim pjesë mundësisht në kushte ideale nga një pozicion i barabartë, kështu më rronë. Uh, sfera publike e mundëson që deliberimin politik. A është e mundshme, kur, kur, kur fletë Habermasi për një model deliberativ të demokracisë, a fletë si një studiu, si një sociologë empirikë që ndodhë ashtu realisht, apo flet si një filozof normativ që kështu duhet të jetë demokracia. Sa është e mundshme kjo? Shumë pyetje e mirë dhe në fakt për gjatë gjithë veprës ti i ka banu të dyja këto role. Mm. Edhe këto e thotë edhe me një farkënarie që kam qenë për gjatë gjithë karrierës time edhe sociolog edhe filozof. Okay. Tash kjo në një farë kuptimi është për mund të thuash, sepse një filozof i cili ka edhe edukatë sociologjike është uh, do duhet të ishte i prirur që ti merrte seriozisht edhe dhënat empirike, jo vetëm teoritë normative mm -hmm. që me të cilat mund të vish duke qëndruar në fotele në zyrën tënde. Por në anën tjetër ka një rrezik edhe kur i banon të dyja këto role, mm -hmm. sepse është e pa qartë ku është duke folur sociologu mm -hmm. e ku është duke folur filozofi normativ. E ky më thon këto me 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 i, me i uh, pru bashk në një farë kuptimi, edhe prandaj për shembull edhe këto kushtet ideale të komunikimit që ky që shumë e kanë e kanë kritikuar se po flet për kushte të cilat në rastin më të mirë janë të realizueshme në një seminar akademik. Mm -hmm. Ky thotë është e pavërtetë sepse këto edhe pse janë kontrafaktike, er e rrëdhëmish në realitet asnjëherë plotësisht të përmbushme. Megjithatë, nëse i shikon njerëzit kur angazhohen në debate, gjithmonë janë duke i i, i mirë marrësit këto kushte dhe në momentin që shkilen, reagoj njerëzit. Pra si mund shpikot, njëri, të shpjegohet reagimi i njeriu për shembull kur në një debat jemi të diskutuar mm -hmm. për diçka dhe ti fillon me manipulu ose me gënjy, ose me fabriku dhënat, ose me përdor forcë fizike për me mbind mu, dhe mm -hmm. jo me përdor forcë në argument, unë do të do të ngrej më njëherë protestë, të them, mm -hmm. gzim këtu, kjo kë është jo fair, është pa drejt e pa drejtë e tjerë. Pra këto përsupozime kontrafaktike ideale kanë forcë në realitet për shkak se nga perspektiva e pjesëmarrësit, kur jemi tu ke si diskutuar ne ti, gjithmonë do ta ngrem zërin sa so është këto këto presupozime kontrafaktike të shkilen si nga njëri prej nesh. Si pra, kjo është ajo ideja e ti, dhe më thëmë që nuk jam duke foljur vëtëm për teori abstrakte normative, Pum. jam duke rekonstruktu djene pjesmarzve në një, në një diskutim mbi që do qështje. Mm -hmm. Në do mos me qështje të karakterit etik e moral, në ta më shumë se sa për qështje të karakterit ku ajo që shuët negocim kolektiv, që i përshan rogat e arsimtarve, ajo mund tjetë një tem publike, mm -hmm me me në cilin fund fundit çeveria dhe dhe po themi sindikata arsimit duhet me or, me një kompromis që më në rastin më të mirë që do ishte ferr. Po. por për cilin nuk mund të presësh konsensus, se nuk është çështje e konsensusit. Mm -hmm. Kurse për çështjet karakterit etik, e, për shembull a duhet këtë drejt në abort apo e, ku ta diun çka na obligon ideja e solidar solidaritetit qytetar, çka i obligojmë njëri tjetrit si bashkëqytetar, cilat janë detyrat dhe, dhe obligimet. Ktu ndoshta konsensusi është edhe nëse është i paritshëm mund të jetë, si më thën, i, i, mund të pritet, e, sepse po bën bëhet fjalë për për çështje vlerore, jo për çështje të karakterit e, pragmatik. E. Po se sa më se këtu edhe un jam skeptik sa i përket i, sepse mendoj se Habermasi për kundër faktit që ka të drejtë kur thotë që nga perspektiva e pjesëmarrësve ne të gjithë i marrim si të mirësjena këto e, idealizimet kontrafaktike të teorisë të tij që do të thonë vetëm forca e argumentit më të mirë dominon dhe jo forca fizike që manipulimi nuk pra, është i pranueshëm, sinqeriteti është i domosdoshëm e tjerë e tjerë. Në realitet ë mënyra si funksionojnë shoqëritë moderne e bën pothuajse të pamundur mendoj un optimizmin që e karakterizon Habermasin në raport me media çoftë dhe media tradicionale, të cilat siç e kemi pa nga studimet empirike të për shembull Herman dhe Chomsky, mm. manufakturimi i pëlqimit, nëse e shikojmë strukturën e pronësisë të mediave tradicionale, e kuptojmë që ato, dhe më thëndë, më shumë se si sa me qenë të preokupume me cilësin e deliberimit, janë të preokupume me kufizimin e alternativave. Mm -hmm. Dhe më thëndë, me përqëndru opinionin publik në dy alternativa, dhe pasaj me lënë këtë dy alternativa me zhvillu një farë debatin me sinën tjetërës, ashtu që të duket si ja, ka debat të gjallë në shësri, mm -hmm. Mirë, po gjithmonë kjo vjen me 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 një kufizim edhe përjashtim të alternativës së 3 të 4 të 5, të cilat pastaj nuk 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 dëgjohen. E këtë mendoj se nuk e merr aq seriozisht abnormosi, edhe pse është sociolog e ka një farë besimi se megjithatë, paka shumë media tradicionale e ka kryer, ndërkohë që kjo bashkohore sociale nuk po e kryen çartës, po media tradicionale besoon ai e ka kryer paka shumë me sukses atrol atrol ë mendoj se këtu do të thonë uh, nuk e merr mjaft seriozisht, më merr mjaft seriozisht studimet empirike, jo vetëm të shomshkit të, të Hermanit, po edhe të tjerëve që janë marrë empirikisht seriozisht me studimin e ë uh, mass medias. Sigurisht. Kjo vërejtje edhe ndonjë vërejtje tjetër, a mund të jetë një kritik që e e, e rënon mundësinë e modelit teorik për demokracinë që përkrahë për bërë masit, demokracinë deliberative u mendoj që definitivisht uh, e cënon në kuptimin e asaj se le të themi e, e cënon uh, pjesën sociologjike të teorisë, domethënë se ki, ti habur mos i mund të thotë, okay, mirë, si çështje fakteve empirike, uh, teoria ime nuk pas ka mbështetjen që un kam pritur që e ka në realitet. Mirë po, uh, pjesa normative e saj mbetet e, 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 e pa sëpse si ideal le themi është justifikuar moralisht që do të thon një demokraci bashkohore ti atë jo vetëm për përfshirin sa më të gjerë të masave në në vendimarrje të atyre që preken nga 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 do të thon të gjitha atyre që preken nga politika e ndërmerrë shteti por një kosisht që të, të kujdeset edhe për cilësin e, e, opinioneve dhe vendimeve që bazon bi ato opinione. Edhe është vërtet që me këtë loj koncepti të demokracisë i cili do të jetë i ndjeshëm ndaj të dyja këtyre aspekteve, përfshirës dhe cilësisë epistemike të opinioneve dhe vendimeve, nuk është se un personalisht kam një problem në aspektin normativ. Mm. Shoqësia ja, gjithmonë mbetet se sa në fakt demokracitë moderne idealit cilave u u farkëtuar në përvojat revolucionare amerikane dhe franceze që masi ka dy revolucione të tij të dashura sa demokracia reprezentative që lind pikë këtyre dy eksperimenteve revolucionare në fakt i, i përmbush këto kushte të dyja këto kushte, edhe për fshirin edhe edhe cilësinë e opinionit, sepse po tash shikojmë për shkakun, po tash shikojmë debatet që ndodhin në Amerikë në konventën e kushtetuesve në Filadelfia. Babai i kushtetuesit amerikan James Madison e thotë qartë që uh, këtu nuk kemi duke ndërtu një demokraci uh, e cila do jetë e tipit të, të Athinës së lashtë. Nuk kemi, do sepse ajo demokraci është demokraci e tipit sundim i të varfërve. Sepse demosi gjithmonë është masa e varfër, e ne nuk po dojmë me ndërtu këtu një demokracitë të varfërve. Këtu po dojmë me ndërtu U një, një një republik, një, shumë, një republik, po e tipit romak, e cila do të në rrath të parë do ketë, do të sigurohet që do ketë siguresa institucionale, që nuk do të lejojnë që masat të për shkakun të votojë një politikë të tipit ja. redistribuimi pasurisë i, i i tokave. Edhe për thotë për këtë na duhet senati, dhoma e dytë e parlamentit, Po një dy... filtr kontrolli kontrol nga masat nga elita e pasur që të sigurohet që dhoma e ulët mm -hmm. ku përfaqësohen gjithë qytetarët mos ketë autoritetin me ndërmarrje për shkak të diçka si reforma agrare. Ëh. Mm. -hmm. Uh, pra, domethënë, mendoj që shumë çka që dim sot për historinë e, e e e, konceptit të demokracisë reprezentative, kësaj moderne që e, e kemi, do të them, që është që opsioni vetëm prej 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 pre revolucionit amerikan e francez e këndej në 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 bashkësin ton. Mendoj që shumë çka që kemi mësuar prej pre, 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 nga edhe hulumtimet e historianëve etj etj na, na na, na bëjnë me ditë që të dyja këto idealet me të cilat jam plotësisht dakord me teorinë e Abramasit, në fakt as nuk kanë qenë pikësinim i i i i lojtarëve kryesorë të këtyre dy revolucioneve, me përjashto përjashto, okay, disa prej mendimtarëve më radikal, që i ke pasur në marginat të këtyre lëvizjeve revolucionare, por që s'kanë arritë me imponu mendimin e tyre në fund në dokumentet themeltare që kanë dalë pas këtyre revolucioneve. Rëndë mendoj se këtu Abramasi në këtë sens mund të quhet një farë nëse mund të them, idealisti në sensin negativ të fjalës, në kuptimin që jo në kuptimin që po ofron një teori normative që duhet më tojmë të mtojmë ta përmbushim si një ideal, që kjo është krejt në rregull, por në kuptimin që e, nuk i merr sa duhet seriozisht dhënat empirike që na vijnë prej këtyre themi 200 kusur vjetë përendim, e kusur vjet demokraci reprezentative në perëndim që na tregojnë që e, që të dyja këto ideale jo vetëm që që Habermas i, i, i si, si, si të rëndësishme përshirja sa ma e dhe cilësia epistemike e procesëve të opinionë, formimit të opinionë dhe vendimive që dalim për tëre, jo vetëm që nuk janë realizu si fakt empirik, sepse s'kan mundur për arsye të këta se masat nuk ishim njaftu shumë të edukuara, ose, për, nuk është se kanë dështu për qështje pamundësie realizimi, po nuk ka qenë ndoshta asë synimi i këture babalarve, mendimtarve baballarve të dyja revolucioneve që në fund e kanë ndikimin më të madh jo, jo të këtyre mbetëndtarëve marginal, por të këtyre baballarve si Madisonin në Amerikë për shemb, që në fund nuk e kanë pasur ndoshta as synim me ngrit një demokraci që i përmbush këto dy dy kushte. Mm, mm. Dhe ata kanë qenë trasus të praktikës demokratike që ju shënojmë edhe sot. Po. Mirë. Yeah. Gëndësar Bregu, falëndirë shumë që u bashkova me ledzime për të diskutu librin e Jurgen Habermasit, transformimi i ri i sferës publike dhe politika deliberative. Falëndirët juve. Ora e Radios Ledzime është një podcast që realizohet në bashkëpunim me Spunker dhe kuvendin e sociologjisë. Këtë podcast mund të adëgjoni në spunker.net dhe në YouTube, si dhe mund të andishtëni në iTunes, Spotify dhe Google Podcasts. Për sugjerime në shkruani në ledzime e të zbunker.net.